Besimtarë dhe përfaqësues të Forumit Musliman të Shqipërisë u mblodhën sot përballë zyrave të komunitetit musliman për të protestuar për mënyrën se si po organizohen zgjedhjet për organet përfaqësuese të këtij komuniteti. Për përfaqësuesit e forumit, ky proces po shpërfill statutin, duke i hapur rrugë emërimeve arbitrare në këshillat e myftinive. Forumi Musliman i Shqipërisë kërkon me forcë që ata të japin fund uzurpimit të paligjshëm të institucionit dhe të akthen atë besimtarve musliman shqiptar, ashtu si që të takon. U bëjmë thirrje gjithashtu, mbar besimtarve musliman, kërkojnë vendosjen e legitimitetit dhe demokracisë së brendshme institucionale. Procesi kontestuar nga Forumi Musliman Shqiptar do të pasohet vitin e ardhshëm me zgjedhjet për kreun e ri të komunitetit musliman. Në qoftë do të bëjnë zgjedhje të lira dhe të ndershme, pa intimidime, pa presione, të jeni të sigurt se gjithë populli dhe gjithë besimtarët nuk duan të shohin në sy. Kërkojmë hakmarrje edhe një herë revansh. Ne kërkojmë njerëzit më të dejnë në kryet tonë. Nëse ata meritojnë, le të rrinë aty. Por ne dimë shumë mirë dhe ata vetëm dinë që nuk meritojnë. Le të dalim vetëm ata që meritojnë dhe ata që i do besimtarë. Krijojmë një proces, një institucion i cili zgjedh më të mirë. Nëse nuk e bën punë, do bëhet vjen tjetër. Folësit kanë akuzuar kryesinë e KMSH-s si gydenise dhe përgjegjësin kryesore ndaj parregullsive të konstatuara, si dhe kanë kërkuar transparencë dhe gjithpërfshirje në procesin zgjedhor.